po si ja delni, ku e gjeni vullnetin të vazhdoni çdo ditë dhe të punoni? Po pasi që të një jetin problem e kam edhe në zemrën tem, atër gjithë një duhet të jemi aktiv të ndimojmë atyune që kanë nevoj, si dhe mos tash fëmi që arsimohen, kryn një shkollim të mesëm, apo fillor, apo dhe fakultetet të ndryshme, aty ne ju nevojitet për kraja, se nese edhe ata bin një kategori si na pesimitet, atëherë qka nuk i tërheq asë që të arsimohen, e nese një person pa dalim jetë, ta themi, analfabet, atëherë është borë e shoqërisë. Por që ne i bëjmë përpjekje me ndihmën e donatorve të ndryshëm aty ku e gjejmë veten, mundohemi të ngrisim edhe t'ju japim një kurajo që mos theshtin, t'i kërkojnë të drejtat e veta të arsimohen, po pse jo edhe nëse kanë mundësi që të punsohen dikon. Shteti na tha çdo herë se po, çdo 5-5 do të punsohet, edhe këtu jemi diskriminum. Edhe këtu se në kohën e majarshme ka qenë çdo 25 me qeni punsun. Po, ja që kemi çdo 5-5, edhe këtu nuk gjejmë mirë kuptim. Jo, nuk dua të them mirë kuptim në atë aspektin që të shihemi si për lëmosh, por që me ligj t'ja dalim, shteti është obligativ, çdo personi t'i siguroj punë, e në këtë rast personave me nevoja të veçanta.